Aktualisht ka njëqetësi totale në ato që quhen zyrat Partisë Demokratike Zyrtare që deri ditën e sotme drejtohej nga Enkelet Ali Beaj. Në fakt, në njoftimin që zoti Gazmend Bardhi ka shpërndar për mediat, bëhet fjalë për një takim që ai do duhet ta kryej me zonjën Jorida Tabaku, e cila të paktën zyrtarisht deri ditën e sotme është e vetmja nga nën kryetaret që mund të marrë atributet dhe postin e kryetarit të komanduar, pasi në momentin kur Lulzim Basha ka dhënë dorëheqjen nga drejtimi i partisë, ka qenë nën kryetar të partisë Enkelet Ali Beaj, Jorida Tabaku, Grita Duma dhe zoti Agron Gjekmarkaj. Nëse zoti Ali Beaj është dorëhequr sot, më herët zonja Grita Duma ka lënë mandatin, ndërsa zoti Agron Gjekmarkaj ka deklaruar që nuk do të mbaj më asnjë post politik. Pra, takimi me zonjën Jorida Tabaku në një farë mënyrë është i detyruar për të gjetur një rrugë zgjidhje për situatën ku është vendosur në këtë moment Partia Demokratike Zyrtare, përpara se të mbledh Këshilli Kombëtar dhe më pas të vendoset një datë për zgjedhjen me një anëtar, një vot të kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Dy janë dilemat kryesore në këtë drejtim, nëse do të kemi një rikthim të Lulzim Bashës për të kandiduar fillimisht për kryetarin e i cili me letra është ende kryetar i PD-s, mund të themi. Po, me letra, nëse mund të cilësojmë ashtu, regjistrim në gjukat dhe aspekti tjetër, nëse do të ketë në një tentativ ndoshta të fundit për të afruar dhe për të bashkuar me grupin tjetër,